Doli përsëri në televizion kryeministri. Nuk dihet përse duhet të dilte përsëri sepse me datë 3 tetor 2019, ai kishte dalë disa herë duke përsëritur të njëjtën salcë, të njëjtën majonezë dhe po aq spec djegës gjatë gjithë asaj dite. Tepër nervoz dhe me shtjella pasioni dhe me mendime vrapuese e të rrjedhshme si një aktor improvizues që edhe e shkruan vetë tekstin dhe reciton, duke dhënë shfaqje pas shfaqjes. Duke vënë pasionin përpara logjikës, atij duket se janë bërë rriti qëllimet, që mund të flasë edhe pa logjikë, boll që të tërheq audiencën në shtigjet e pyllit dhe në shtigjet e qafmaleve gjithmonë për të shmangur marrëdhënien dhe pamjet e greminës ku jemi sot. I vet viktimizuar gjithmonë në mbrojtje nga sulmet e vërteta, por mos e shumti nga sulmet imagjinare, që duan të krijojnë bindjen se e keqja buron nga opozitarizmi, nga sharrësit që nxin realitetin. Me siguri shumica e audiencës ka mbetur pa fjalë dhe pa gjykim sepse kryeministri viktim. Në rasin më të mirë nuk di dhe në rasin më të keq nuk kam asnjë përgjegjësi, i bie që Rama vet paraqitet si ata larësit e xhamave të makinave të tjerëve, duke dashur të na bëjë të mendojmë se kjo makina që është edhe qeveria e tij baltoset nga të tjerët dhe vetëm nga të tjerët. Korrupsion ka, por jo aq sa thuhet. E pra, nuk është korrupsioni e keqja, por keqdashja që zmadhon për masat e korrupsionit. Ajo po, është e keqja jon më e madhe, që na nxinën në baltos sipas të thënave të kryeministrit. Trafiku i drogës, toneladat e kapura në Athinë me destinacion Shqipërinë, apo gjurmë të tjera që kapën gjithkund tjetër. Dukshëm, duket se kryeministri i merr vesh këto lajme nga mediat dhe pret vendimet e drejtësisë shqiptare, e kështu futjat ja fusim. Letes për para qeveria, të mbyllim gojen të gjithë dhe të bëjmë spektatorin e spektaklit të ispiktorit, zbuluar befa saktor, me regjizor një herësh që reciton monologun e viktimës, që van dhe e vun me zor kryeministër. Po përse është kaq nervoz kryeministri pasionant? Përgjigja duket e thjeshtë dhe është parasyve të gjithve. Nuk ka kontroll në asgjë e për asgjë. Nuk qeveris e vetëm prallis, ankesat e pafundme për hir të së vërtetës, ju i di zbukur mirë në të folme. Sepse largimi masiv i shqiptarëve është prej kohësh një praktikë reale e teatrit ku ispiktori aktor shumë shpejt do të prallis në një sallë të zbrazur. Përse kjo është një humbje për të gjithë, pozit dhe opozit, popull apo elit? Dhe pyetja që bëhet rëndom është, jemi vonë apo mirë filli e meritojmë këtë kryeministër mendje madh? Të cilit pa kuptuar po i boshatiset Kafka, nga neuronet e pakta racionale, shpesh as pak interesante, por po kaq shpesh të domosdoshme që duhet të ketë një shtetar. Pse është nervoz kryeministri? Ka lepur pas ferrës, çfarë fati? Kemi një interpretues të mirë, nga një shtrathënës të dorës së parë dhe presim që arka shtetit dhe punët e qeverisë të bëjnë përpara. Mirërisht dhe fatmirësisht, shqiptarët e kanë kuptuar këtë. Bëjnë gati valixhet e tyre apo të fëmijëve të tyre dhe ikin e largohen, shpesh pa kthim, ndërkohë që kryeministri flet e flet e përsëri, flet e flet.